Zonja drejtuese Santës. Sapo në kuvendin e Shqipërisë deputetët e opozitës, një pjesë e deputetëve të opozitës penguan një nga koleget vajza gra deputetët të marrin fjalën. Ky është një akt i rënd dhe i bëj thirrje deputetëve që kanë bllokuar foltoren të lenë zonjën Dhima të marrë fjalën. Ndërkohë që do i kërkoja miqësisht deputetit Spao si deputeti vjetër, me që ka marrë rolin për të shpërthyer flakadanin sot në foltoren e kuvendit, mos e bëj një akt të tillë se nuk të bën nder. As ty, as Saliut. Nuk ju shkon që në një seancë si kjo të ndizni flakadan në kuvendin e Shqipërisë. Janë skenar që i kemi parë të ndodhin edhe në parlamente tjera. Janë skenar që frymzohen nga vende jo mike të Shqipërisë. Sa i përket ajo që po ndodh në kuvend, ka rreth 3 orë që jemi këtu në kuvendin e Shqipërisë. Janë zhvilluar rreth 2 orë e 10 minuta diskutime, nga të cilat 2 orë keni folur ju deputetët e opozitës dhe vetëm 10 minuta keni folur ne deputetët e shumicës. Për çfarë ankoheni ju? Për të drejtën e fjalës, kur ju keni folur 95% kohës dhe ne vetëm 5%. Ju ankoheni se nuk po ju jepet e drejta kur është vendosur me vendim kuvendit zhvillimi mocionit me debat më 2 mars. Dhe besoj që të paktën ish LSI-a është dakord sepse 2 marsin e ka ditë feste. Dhe natyrshëm që e keni dhe një ditë për para gjyqit që zhvillohet në apel për historinë e Vulës. Dhe nëse realisht doni që zhvillohet mocioni me debat, tani uluni të flasim për një sër çështje të rëndësishme për të cilat qytetarët na kanë sjellë këtu. Sa i përket flakadanit, mundi mos e nxjerr nga xhepi. Faleminderit. Falem